Pavarësisht faktit se Shqipëria është një vend ku turizmi shikohet si prioritet për zhvillimin e ekonomisë, falë resurseve, bregdetit apo antikitetit që ajo ofron, sërish vëmendja ndaj monumenteve të kulturës si ka vendi ynë nuk është ajo e dura. Vlora është një nga qytetet ku përveç pamjes piktoreske dhe ujit të kristal të bregdetit jonian, ofron për turistët edhe guida pranë vendeve arkeologjike apo kështjellave, të cilat për fat të keq po rënohen nga dita në ditë. Një prej tyre është edhe Kalaja e Kaninës, ndërtuar në shekullin e 3 para Krishtit që nga banorët e zonës njihet si dhe balkoni i Vlorës për vetë panoramën piktoreske që ajo ofron. Por pavarësisht madhështisë shekullore që ka në vetvete dhe magjisë që ofron, gjendja e saj sot është për të mëshëruar. E lënë për vite me radhë pas dore, pas një investim duke i shuar historinë, sot kjo kala përballet edhe me grabitjen e gurve nga ana e banorëve, që ka posjell edhe rënimin e saj, për të mos folur për gjendjen skandaloze që është rruga për të shkuar pranë këtij monumenti. Kleridan Çipa, specialist i monumenteve, shpreh se mungesa e fondeve për të ndërhyrë ka sjell edhe këtë situatë. Ka disa probleme, siç është rënja e murit nga ana jug perëndimore, të cilën janë bërë disa herë projektet për restaurimin e tyre, por deri më sot nuk kemi gjetur financim. Një problem i rëndësishëm është gjithashtu edhe një pjesë e murit të anës jugore e cila është e degraduar dhe rrezikon të bjerë. Po pa diskutim që dikon në prishjen e imazhit, nuk duhet të ketë asnjë ndërhyrje në kala. E ndërsa shkresat dhe kërkesat për livrimin e fondeve do të kalojnë nga njëra zyrën tjetrën, individ të ndryshëm vazhdojnë të arënojnë këtë monument, që mbartë mbi vete historinë dhe shekujt.